Metamorfoza, nga Franz Kafka. Shpërndërimi. Kur një mëngjes Gregor Zamza u zgjua prej ëndrash të trazuara, e gjeti veten e tij në shtrat të shëndruar në një qing stërmadhe. Ai po rrinte në shminën e tij korthane të blinduar dhe kur ngriti sa pak kokën, po aborkun e tij të murmë, të mysët të ndorë si në riska harkore nga maja të cilit me zipo mbohej parëshitur një batalinje që ndodhej në zgrip. Këmbët e ti të shumta, krahasuar me numrin e tyre filastar, e përbin të hola i livrinin dëshpërueshëm parasyve. Që të më ketë ndodhur mua kështu, mendoja i. Nuk po shihte ëndër. Dhomat i e zakonshme, vetëm pakse e vogël për njerëz, ishte e qetë me skatër muresh të njohura. Si për tavolinës, mbi të cilin ishin hedhur pando një regull një koleksion mostrash me sofra beze dhe mësolla. Zomza ishte tregtar shëtitës. Vorej një piktur të cilin a i kishte prerë nga një fleti ilustruar gazete dhe që i kishte vënë një kornis të bukur dhe të praruar. Kjo piktur paraqiste një zonjë e cila mbante kapele dhe shall filozofi, qëndronte në këmbë dhe ashtu siç ishte ngritej drejt kundruesve para krohun e saj të mbështjellë me një mang po prej gëzofi. Vështrimi i Gregorit u prirë nga ana dritares dhe moti i vranit. Dëgjoheshin pikat e shiut që trukistin në mbylla marinën e pezut. E bënte krejt melankolik. Thua të jetë më mirë si kur të marrë një sy gjumë dhe t'i harroj. Kësoj më këto më rezira, mendoja i, për kjo gjë ishte krejt e paralizushme, sepse ishte mësuar të flinte në kratë të djathë, po ashtu, si që ishte bërë, kurse si mund të silej në atë kratë. I dha vetës me sa fuqi kishte që të silej djathas, por gjithë një binte në kurisë. U përpoq një 100 herë duke mbyllur sytë në mënyrë që të mos i shihte këmbët levrijitse, por në fond hoqi dorë nga kjo përpjekje, sepse filloi të ndjente në një dhimbje të lehtë me mece që se kishte ndier më parë. Ah, morë zot, mendoi ai. Çfarë zanati të vështirë kam zgjedhur? Ditë për ditë nutem. Të lëshet e tregtis janë më të mëdha se sa po të kisha dyqanin tim afër shtëpisë. Dhe si kur të mos mafton të kjo, kam në kuriz mundimin e udhimem, me rakun e kombinimit të trenave, ushimin e keqet për regullt, kontaktit njerëzore gjithnjë në rritje dhe që s'jan as pak të qëndrushe të përzemërta. Ta marrë djallit, ta marrë, ndjehu një të kruar të letë si për borkut, me nga dal ushty më afër balit të shtratit në mënyrë që të ngrinte më mirë kokën. Gjeti vendin që i kruaj, ishte mbuluar me ca pikla të imta të bardha dhe nuk po merrte vesh prej ardhjen. Madje deshi që ta prekte vendin me njërën këmbë, por e tërhoqi sa kaq, sepse për ta prekur vendin, trupin i apëshuan mornica të ftohta. Ai rëshiti përsëri në pozicionin e tij të mëparshëm. Të ngriturit herët, mendoi ai, e bën njeriu krejt budalla. Njeriu duhet të bëjë gjumin e tij. Ka disa tregtarë shëtitës që bëjnë jetën e grave të haremit, kur për shembull gjatë paradites kthehen hoteli për të kopjuar porosinë e kërkuar, këta zotëri i gjejnë shtruar duke ngrënë mëngjesin. Sikur ta provoja edhe unë një herë me këtë shefin tim. Me shelma do të më flakë një njashtë nga puna. Ku i dije e asoj, do shta kjo gjë do të dilte për më mirë. Po të mos ishte hatri i prindërve, do të kisha i kur kohë e me vakt. Do të shkoja shefi, do të i tregoja mendimin tim me zemrë ndorë. Ai do të rëzohi nga skrivania e ti. Ekziston një mënyrë veçantë për të ndenjur në skrivani dhe një atje lartë të flasësh me nënpunësin, i cili, për shkak se shefi ti është rënduar dëgjimi, duhet t'i qaset ati fare pranë. Por shpresa për ta bërë këtë nuk është eshuar. Sa të mbledhi të holla për t'i shlyer ati borxhin që i kam prindrit e mi, kjo gjë zgjat besa edhe një 5-6 vjet. Këtë punë do ta bëj me patjetër. Pastaj edhe unë do të kapus punën si me sapat. Nejse, gjithsesi tash i më duhet të ngrihem sepse treni më ikën në 5. Dhe hodhi një shikim orës me zile, e cila trokiste mbi një paule. O zoti madh, mendoi ai,
Ishte ora 5:30 dhe ecin qet e qet për para. Kishte kaluar gjysma dhe po afruaj pa një qerekut. A i kishte ranzilja val, duke që nga shtrati se ajo ishte kurdisur që të binte në orën 4, me siguri që zilja kishte rënë. Po si kishte mundësi që ajtë mos të kishte dëgjuar, ku kishte rënë kjo zilje që tund mobiljet. Kishte vjetur top, jo edhe ashtë top, por me gjohas diçka më e thellë. Po tashti çfarë të bënte? Treni tjetër nisej në orën 6. Për të arritur atë, ati duhej të nxitonte shmendurisht, ndërsa koleksionin ai ende nuk e kishte palosur dhe paketuar. Le pastaj që ai për vete nuk ndjej veçanërisht i freskët dhe i gatshëm. Por edhe sikur ta kapte trenin, nuk do të shpëtonte bubullimave të shefit, sepse shpërndarësi kishte pritur trenin e orës 5 dhe tashti kishte kohë që e kishte përcjell lajmin e mungesës së tij. A ishte një krijes e shefit, pashtyllë kurizore dhe një trashaman. Po si kur t'i thoshte se kishte qeni së murë. Kjo gjë do t'ishte jashtë dhe konishte rënd dhe e dyshim, sepse Gregori gjatë 5 viteve punë nuk ishte së murë asë edhe njëherë. Sigurisht që shefi do të vente së bashku me mjeku në sigurimeve, do t'i qërton të prindrit për djalin e tyre të mbelë, si dhe do t'ja priste të gjitha pretendimet për mes vizitës e doktorit, për të cilin ekzistojnë vetëm njërë që gëzojnë shëndet të plot, por që nuk e duan punën. Dhe vërtet, në këtë rast, ai nuk është se kishte gabim. Faktikisht, duke lënë me një anë gjendin e ti vërtet të melakotur, pas një gjumi të thellë, Gregori ndihej fare mirë dhe kishte aqëri sa mund hante edhe të rasa. Ndërsa i mërdonte të gjitha këtu, në nëzitim e sipër, pa mundur të vazhdon dhe të brektis të shtratin. Munat qast, ure me zile ero shtot, pa një qerek. Dikush me kujdes të rkitit e dera që ndodhej të boli i shtratit të ti. Gregor, foli dikush, ishte ama. Ura vajt i shtot pa një qerek, a nuk do të shkosh? Sa zë i but. Gregori u të merua kur të gjoj zërin e ti që i përgjigjej, i cili ishte i panjoshëm për zërin e ti të më parshëm. Por në të cilin përzije si prej nga poshtë një lloj zëthi i pandrydhshëm, i dhemshëm, i cili në qasin e parë u alente formalitet kuptimësin fjalëve për t'ja prishur pastaj kumbimin sa që njeriu nuk e di nëse ka dëgjuar mirë apo jo. Gregori do t'ishte përgjigjur hollësisht dhe do t'kishte sqaruar gjithçka, por u mjaftua që në këto rrethana të thoshte: Po, faleminderit nën, ja tashti po ngrihem. Për mes derës prej drurin, ndryshimi i zërit e Gregorit nuk u vure, sepse ama u qetësua nga fjalet e ti dhe u largua qandej. Por bisedat e shkurtër u angriti mendjen pjestarve të tjerë të familjes së Gregorit. Ndryshe nga zakoni ishte ende në shtëpi, kështu që jo ati ra derës anësore, letë, ama me grusht. Gregor, thiri ai, si është puna? Dhe pastaj pas pak qasë shfoje dhe një herë me zëtë thellë. Gregor, në anën tjetër të derës, ansore u të gjua në kushëm zërisë e motrës. Gregor, mos nuk je mirë? Ke nevoj për në një gjë? Për të dy anët, Gregori u përgjesh. U bëra gati dhe u përpoqë për mes një të foljurit e kujdesshëm dhe futjes së pushimeve të gjata mes fjalve, ti hiqte zërin të ti gjithçka që e bënde të quditshëm. Je ati u këthyjet e mëngjesi që pohante, kurse e mota përshpëriti. Gregor, hape derën, më qafsh mua hape, por Gregorit as që i shkon të në përmend që të hape të derën, por vetëm të lavdëron të zakonin e marë në prodhime që edhe në shtepin e ti gjatë natës të vind të kyqin dyrve. Pastaj, aji do të donde të ngrihej me qëtësi dhe i patrazuar, të vishej dhe para se gjithasht të hanë të mëngjes. Pastaj të mendon të për mëngjat, sepse këtë e kishte vënë dhe e mirë. Ashtu ishte në shtrat me mendimet e ti, nuk ta rrinte ndonjë përfundim të arsyeshëm. I kujtoi se si gjithnjë më shpesh kishte ndier një dhimbje të lehtë shkaktuar nga të zënit keq të trupit në shtrat, por që tani, pas ngritjes i duke i thjesht një fryt imagjinatës së ti, dhe kësisoi po priste se si këto ide të këqija që po i vinin sot të zhvardarishishin nga dalin nga koka. Madje, edhe ndryshimi i zërit nuk ishte gjë tjetër përveç një paralajmërimi i një ftohje të fortë, një lloj sëmundje profesionale tregtarëve shëtitës
dhe për këtë ai që kishte pikën e dyshimit. Hedhja batanijës, që punë vore thjesht, ju deshqit frye pak dhe ajo rëshqiti veti ju. Por më tutje që gogja e vështirë, si dhe më sepse ishte jashtë zakonisht i gjërë. A ti do të duhet të përdor të krohët të këmbët që cilë i mborë, por në vend të tyre a ishte të vetëm atë kresht këmbës të voglja që velirinin pa pushim në drejtimet të ndryshme e që a i nuk po arrente t'i bënd të zapë. Sa po provonte ta përthende ndo njërën për këtyre këmbëve, njëra shtrihej dhe kur i arriti me në fund t'i adil të mbon me këtë këmbë, të tjerat punonin ndërkaq, si të lëshuara me një ritëm dhe më të lartë e më të dhemshëm. Vetëm kot të mosëri në shtrat, tha Gregori, në fillim deshi të dilte nga shtrati me pjesën e poshtme të trupit, por kjo pjesë e poshtme të cilën për më tepër ai as që i kishte parë ende për cilën nuk mund të kishte as edhe një përfytyrim të saktë, aty ju duk si mjaft e vështirë për t'u lëvizur. Gjithçka po ecte fare ngadalë, dhe kur më në fund të tërbua fara, përmljodhi forcat dhe pa kujdes i dha vetës për para. Doli, që i kishte llogaritur keq drejtimin, u përplas te bolli poshtë mishtratit dhe dhimbja përvilluese që ndjeu, i dha të kuptonte se pikërisht pjesa e poshtme e trupit të tij, ndoshta tani për tani, ishte edhe më e ndjeshmja. U përpoq atëherë që ta shkëpuste pjesën e sipërme të trupit të tij nga shtrati dhe me kujdes solli kokën nga ana e tehut të shtratit. Këtë e kreu lehtazi dhe pavarësisht gjërësis dhe peshës, trupi i ti shoqëroi me ngadalë sjelljet e kokës. Por kur ndjeu kokën e ti të varur në ajër, i fhyri frika që të vazhdonte në këtë mënyrë. Kur të binte poshtë në dysheme, vetëm po të ndodhte një mrekulli mund të ndahej prej kësaj, pa e lënduar keq as kokën, dhe nuk duhej në asnjë mënyrë që të humbiste vetdijen. Më mirë të mbetej atje në shtrat. Por mbasi shkoi duke dihatur përsëri në pozicionin e parë, ku sërish i pa këmbët e tij, këmbët që lëviznin me tërbim, dhe nuk po asnjë mundësi që sillte qetësi e rregull në këtë pështjellim. I tha përsëri vetes se do të ishte i pamundur qëndrimi në shtrat, dhe se gjëja më e arsyeshme do të ishte që të sakrifikonte gjithçka, qoftë sikur shpresa të ishin të pakta që t'i shporej atij shtrati. Po të njëjtën kohë, ai nuk harroi që ndërkaq të sillte ndërmend se ishte shumë më mirë të mendonte në qetësi se sa të merrte vendime në dëshpërim e sipër. Në të tilla qaste, ai ngulte sy dritares, po mjerisht për shkak të mjegullës së mëngjesit e cila mbulonte anën përballë të rrugicës, nuk mund të shihej ndonjë gjallëri apo diçka që ngrinte humorin. Shkoi ora 7, tha ai me tingëllitur sërish ora. Shkoi 7 dhe ende një mjegull e tillë, dhe për një qast ai ndej që shtrirë duke marë frymë lehtë, thua se ndoshta po priste nga qetësia me thellë kthimin e gjërave në normalitet. Mandej tha me vete, para se të shkoja 7 e një qerek, më patjetër duhet të jem ngritur përfundimisht nga ky shtrat. Madje deri atëherë do të ketë ardhur dikush nga dyqani për të marrë vesh se çu bëra, sepse dyqani hapet para orës 7. Dhe i dha gjithë trupit, duke u luhajtur i tëri në gjithë gjatësinë për të dalë nga shtrati. Kur të dilte kësisoj nga shtrati, koka e tij në cilën do të mbante përpjet, nuk do të lëndohej as pak. Kurizi duke si ishte i fortë, pra do të binte butësisht në biçilim dhe nuk do të ndodhte asgjë. Kujdesi i tij më i madh ishte ideja asaj zhurmë të fortë që ai do shkaktonte e që me gjas në mos frikë të paktën shqetësim do të ngjallte. Por duhej i guxuar, ndërsa Gregori kishte dalë më së gjysma nga shtrati, metoda e re ishte shumë një lojë sesa një përpjekje. Ati u desh të luhate i gjithnjë vetëm së mprapti. I shkoi ndërmend se sa i lehtë do të ishte kjo punë, sikur dikush t'i vente në ndihmë. Dy veta të bëshëm. A i kishte fjallën për të atin dhe shërptorën, do të ishim plotësisht të mjaftuqëm, do të fusim kratë e tyre në kurizin e ti të mësët, do të ngrinim peshën nga shtrati, do të përkulishin nga pesha, kuptohet, dhe pastaj do të presnin me durim që a i të silej së mbari mi dysheme, ku pastaj edhe këmët e ti do të regonin se ishin për një loj pune. Por pa e marë fare parasysh se dyrët ishin dëmbyllra, a duhet të thëriste a i dikë përndim.
Me gjithë cikletin e madhë që kishte, nuk mundi të ndrojt dhe një busqeshi që shkakton të këmundim. Ishte shtyrë ka shumë sa pas një luhatore të fort, më zipo e mbojnë të drejt peshimin. Për këto, pra i duaj të vendos të shpejt, sepse për 5 minuta të duaj i shtot e një qerek. Atë qas dikush trogitit e dire apartmentit e ti. Do të jetë dikush nga dyqoni, tha me vete, edhe u shtangë ndërsa këmët e ti valzonit në furi. Për një qas gjithka heshti. Nuk po e hapin, tha me vete Gregori, i pushtuar nga një shpresë e marë. Atëherë shërptore me atë hapin e saj të rëndë, shkoj të hapte derën si zakonisht. Gregori dëgjoi vetëm fjallin e parë të përshëndesjes e vizitorit të ti dhe mori vesh kush ishte. Ekonomati, dora vetë, po pse ishte i dënuar Gregori që të shërbende në një firmë ku për mungesën më të vogël bëhej objekt i dyshimit më të madhë. Mos vallë të gjithë nën punësit nga më i pari deri i fundit ishin maskarenë dhe mes tyre nuk ishte mbetur as edhe një njeri besnik i hajrit, që po që se humte nga puna e ti 2 orë në mëngjes nga brerja ndërgjegjes do të bëj i se mur dhe kësisoj nuk ishte në gjendje as të dilte nga shtrati. Nëse ndihej nevoja për një informacion, të tillë a nuk do të mjafton dhe të dërgohi një qirak nga të atë dyqonit, për jo të vind e ekonomati dora vetë dhe ti të regon të kësisoj të gjithë kësoj familjet pafajshme se një rasi tillë i dyshim të mund të besoj për e tim vetëm nga ekonomati. Por në për më shumë nga të razimi që i shkaktoni në këtu mëndime se sa si pasoj e një vendimi. Të drejt, a ju lodhë me gjithë fuqinja shtratit, ndodhi një përplasje e ndjeshme, por jo ndo një poter kush e di se qfar. Rënja u amortizua ako gjën nga veqilimi, ma dje ku rizit doli edhe me elastik se sa e kishte menduar Gregori. Kënde i erdi tek zhurma e mbytur që nuk u vure. Por kokën a i nuk e kishte ruajtur me kujdes dhe kishte përplasur. E ktheu e fërkoj qilimin me zemrim e dhimbje bashk. Atje brenda diçka u rëzua dhe ekonomati në dhomën në gjitur majtas. Gregori po mundoi të merrte me mend nëse një gjë e tillë mund t'i ndodhte edhe vetë ekonomatit, ashtu sikur se i ndodhi atij sot. Gjithsesi një mundësi e tillë duhej të pranuar. Po sikur donte të përgjigjesh pyetjes së tij së të vrasht, ekonomati bëri një dy hapa në dhomën ngjitur dhe galloshet e tij prej lustrafini kërcitën. Nga dhoma ngjitur djathtas, e motra ishtë përshpëriti në mënyrë që Gregori ta kuptante. Gregor ka ardhur ekonomati këtu. E di, tha me vete Gregori, por nuk guxoi të ngritë zërin nga frika se mos e dëgjonte motra. Gregori tha, o ati nga dhoma e gjitur majtas, ka ardhur zotni ekonomati dhe po interesohet të di se pse nuk e ikur në trenin e parë. Ne s'po dim se qëfar t'i themi, ma dje e i dëshërën të flasë gojë për gojë me ty. Pra të lutem hape derën, a i du të ketë mirësin që të mos e vëri rëmujën e dhomën të ndë. Mirë dita, zotim Zamza, thiri ekonomati, ma dje me ton mitësor. A i nuk du të jetë mirë, po i thoshte nëna ekonomatit, ndërsa babaj e ndë po fliste të këdira, a i nuk është mirë, më besoni zotni ekonomat. E si mund të hum të trenin, Gregori? Djali unë së më ndo që tjetër vetë se dyshonin. Unë madje shpesh zemrohem atë, sepse dorkavaj nuk del kur. Këtë periudhë ka qenë 8 ditë në qytet, por çdo mramje ai mblidhej këtu në shtëpi. Dhe këtu kur ulet në dyrez, ai lexon gazetën ose studion orarin e trenave. Për të janë një lloj zbavitje vetëm punimit që ai bën për trafor. Ja, për shembull, për 2-3 mramje rresht ka sajuar një kornizë. Ju do të lini mendjen e kokës as bukur e ka bërë. E ka varur brenda në dhomë. Prisin tash hini vetë, sa ta bëj Gregori për të hapur derën. Unë jam shumë e kënaqur zëtëre ekonomat që jeni këtu, po të ishte për ne, as do të hapte derën do pak, o shumë kom më ngjeshur, por me siguri nuk është mirë, edhe pse na më hojësat në mëngjes. Po vi, tha Gregori me nga dalë dhe me ndueshëm. Ndërsa nuk luajti fare nga vendi, në mënyrë që të mos e humbeste as edhe një fjalë nga biseda, asun zonja ndërua nuk e di si ta shpjegoj, tha ekonomati, por le shpresojmë që nuk kemi të bëjmë diçka serioze. Nga ana tjetër, më duhet të them se njerëzit e tregtisë, për fat të mirë apo keq, këtë merrin si të doni. Për konsiderata që kanë në lidhje me punën tonë, shpesh duhet të gjejmë forcën që t'i kapërcejmë ca paqëllishje të leta. A mund të hyjë të ti tashti zotni ekonomati?
Pyti babai me padurim dhe i trokiti sërish derës. Jo, tha Gregori, në dhomën gjitër majtas under një heshtje pakëndshme, kurse në dhomën gjitur djatas e mora e motra filloj të qante me dënis. Pse valë motra ti nuk ishte shkuar të të tjerët? Ajo që ngritur tashmë nga shtrati saj, por nuk ishte filluar ende të vishej. Po atëherë pse qante ajo? Sepse ai ende nuk po ngrije dhe gëzisoi nuk po hapte derën e ekonomatit që të hynte në dhomën e tij, sepse ai ishte në rrezik të humbeste vendin e punës. Apo sepse shefi i tij do t'ia mërziste prindrit me avazet e tij të vjetra. Por ende nuk ishte rasti për merakuset panevojshme. Gregori ishte aty dhe as që i shkonte ndërmend talinte në balt familjen e tij. Hë për hë ai po rrinte shtrirën bishiljem dhe askush që do të dinte gjendjen e tij. Afër mendsh nuk mund t'i kërkonte që ai të hapte derën ekonomati, por edhe për këtë mungesë të vogël mirësjellje, për të cilën më vonë mund të gjende i lehtë një justifikim. Gregori nuk mund të mflakej nga puna, kështu që Gregorit i duhej se do të ishte mjaft e arsyeshme që letë në qetësinë në vetë, në vend që ta shqetësonin me qëra edhe me biseda, por ishte pasigurishja angthonte të tjerët dhe disi jo justifikon të sjellën. Zoti Zamza, foli ekonomati me ton të ngritur zëri, si e keni punën, jeni ngujuar në dhomën tuaj, pra përgjigjuni thjesht me po ose jo. Mos u sillni prindërve tuaj të lashe të kota, dhe këtë po ju ja them për të thënë, mos i harroni detyrat tuaj ndaj ndërmarrjes në një mënyrë kaq të padëgjuar. Tani po flas me emrin e prindërve tuaj dhe të shefit, dhe po ju kërkoj me lutje të më japni një shpjegim të saktë dhe të menjëhershëm. Po më çuditni. Besoja se ju ishit një njeri i qetë dhe i arsyeshëm, kurse ju tashti, krejt pa pritmas, ju dukeni si kur doni t'ja filloni të nabëni shfaqje me humore tuaja të çuditshme. Shefi më ngarkoi që me mëngjes herët që të merrja një shpjegim të mundshëm për mungesën tënde, duke u lidhur me këtë disa vjelje lekësh që ai ju ka besuar para pak kohe. Por unë u betova në fjallën ti me të nderit se ky shpjegimi ti nuk mund të kishte fare lidhje me gjën. Por këtu unë po hasem në kokëdërsin tuaj të pa imaginushme dhe po mbas çdo lloj dëshire që t'hyj sado pak dorzan për ju. Dhe pozita juaj nuk është nga më të shëndoshat. Fillimisht kisha ndërmend ju flisja vetëm për vetëm, por eshto se ju po e shpenzoni pa dobi kohën time. Atëherë as unë nuk e marr vesh pse prindrit tuaj nuk duhet vënë në dieni për sa po ngjet me ju. Edhe rendimenti i punës suaj këtë kohët e fundit ka qenë në nivel të kënaqshëm. Nuk është sina ideale për të bërë disa lloj biznesi, këtë e dim dhe e pranojmë. Por se nuk ka stin në të cilën të mos bëhet biznes, sot i zamza, e as nuk duhet të ketë. Mirë pra, marë zëtë një ekonomat, thire Gregori, i nervikosur nga nëzija i haroj të gjitha. Ja, po jo hap tani në këtë minutë. Në pje pa që flok i letë, ca të mara mendësh me penguan që të ngritesha nga shtrati. Ende jam shtrirë në shtratë, por të ashtë i ndihem fare mirë dhe i freskët. Po zbres tani nga shtrati, vetëm një qik durim, se nuk qenë nga me dhash mirë sa kujtoja. Po unë jam në regull të ashti, se cili prej nesh mund të zërë taksirati. Mbrëm isha top fare, për ndredimin këtë e din mirë. Ose më mirë të themi, se dje isha një loj, kisha një loj para ndjenje të vogël. Kjo gjë dikujt edhe mund t'i ketëra në sy. Do të thoni me të drejtë se përse unë nuk lajmërova dyqanin, po ja që gjithë një njeri u mendon se mund t'kaloj se mund jem pa që nevoja të rinë shtëpi. Zot një ekonomat, mos u bëni gjë prindërve të mi, se i përket vërejtje që keni për mua, asnjë nuk është e vërtet. As kush nuk më ka thënë as edhe një fjalë. Mbase ju nuk i keni lexuar kursit e fundit që kam dërguar. Fare mirë mund të marrë trenin e orës 8, se këtu 2 orë pushim më tepër më kanë ripërtrir forcat. Mos rreni më këto, zot një ekonomat, unë po vi tani, fill të dyqani dhe keni mirësinë ti përcillni këtu fjalë shefit, si dhe t'i jepni të falat e mia.
dhe ndërsa po i thoshte të gjitha këto me nxitim, po thuaj se pa ditur mirë se çfarë po fliste, pas përvojës së ftituar nga ngritja nga shtrati, i që afruar nga dalë, mba ullës dhe po përpiqej të ngrihej, duke u mbështetur tek ajo. Vërtet donte që të hapte derën, vërtet donte që të shfaqej dhe të fliste me ekonomatin. Ishte shumë kurioztar për të parë çfarë do të thoshin ata të tjerët që kërkonin pasi, kur tashin ashtu sikur se ishte bërë. Po që se ata do të merroheshin, atëherë Gregori nuk do të kishte më pikën e përgjigjeve dhe mund të rrinte i qetë. Por nëse ata do të merrnin gjithçka me qetësi, atëherë edhe ai nuk do të kishte asnjë shkak që të trazoi më kështu. Dhe do të mundte po që të nëzituhi pak të gjende i vërtet në stacionin e trenit në orës 8. Në fillim e rëshiti disa herë mbi trupin e lëmuar të baules, por në fund i dha vetes për pjetë dhe ungrit në kamë. Për dhimbjet në pjesën e poshtme të trupit, as që pyetje, sa do që ato po e sëmbonin keqas. U lëshuan në mbështetja e një karige e të ofër, të cepat të se cilës a ju kap me onën e këpme të vogla, ndërka që kështë i rifituar zotërimin e vetë vetës dhe po heshtën në mënyrë që të dëgjënde ekonomatin. Morët vesh gjëndë një fjallë, e pyeti ekonomati i prindrit. A i do që të nabëj për budalen, ne, pale. Për hirë të zotit i rinë në atashma me lëtë ndërsy, ndoshta i është i se murën dhe ne po i bjem në qafë. Grit, grit, thiri pastaj ajo. Hënën, thiri motra nga në tjetër. Ato dëgjuashin për mes dhomës e Gregorit. Ti duhet shkosh të ashtit e mje, ku Gregori është i sëmon. Shpejt të doktori, e dëgjuat Gregorin se fisfilte? Dëgjua një zëvri shtaze, tha ekonomati, dukshëm me i qitë se saklitmat e samës. Ana, thëriste babaj në paradhom dhe e përljastje duart. Silni me një herë një bravazhi. Të dyja vajzat vrapuan për mes aneksit, duke bërë që të fëshfërinin fundit e tyre dhe japën të dy kanotat dyrë e apartmentit. Po, si që veshur vol ka shpejt e motra, ka pakët e derës, as që u dëgjuan që përpjaseshin, ata i lan ka pakët e hopur, ashtu sikur se zakonisht ndodhë në dërbanesa, kur ka ndodhën do një fatkeci e madhe. Kurse Gregori ishtë qetsuar dhe më shumë, fjallet e ti nuk kuptuashin po tuaj se fare, edhe pse ati ato i kishin ardhur të qarta, më të qarta se më herët, ndoshta për shkak të mësuarit të veshit, por gjithsesi tani ishin me një mendje, dhe diçka nuk shkonte mirë dhe të gjithë ishin gati të ndihmonin. Kujdes dhe siguria me cilën u morën masat e para, ati i bën mirë. Undje përsëri i përfshirë në qertullin e njerëzor dhe nga të dy po preste, si nga doktori, ashtu edhe nga bravagjiu, pa mundur t'i daloj ashtu mirë me zvete, efekte madhështore dhe befasuese. Me qëllim që kishte një mëzë mundësisht sa më të qartë për negociatat vendimtare që po afroshin, a ju kollit. Gjithsesi me zorë, por edhe me kujdesin që të mos dëgjuaj, pasi kishte zjosa që këto zhun të tinglonin ndryshe nga kolla njerëzore, gjë që a i vetë nuk po dinte si ta përcaktonte, ndërka që të dhoma në gjithur kishte rënqetësia. Ndoshta prindrit ishin ullur tavolina dhe mërmërisnin me ekonomatin, por ndoshta gjithë kishin bështetur veçin të dera ati dhe po përgjonin. Gregori u afrua nga dalë së bashku me karikën drejt tek dera, e shtiu me një anë e u hodh tek dera, u mbajt në këmbë tek ajo, sepse shputat e këmbëve të tij ishin ngjitse dhe pushoi ashtu për një qast, pa bërë asnjë përpjekje. Pastaj u dha që me gojë ta sillte qelsin brenda bravës së derës, por mjerisht kuptoi se ai nuk ishte më dhëm të vërtet. E si do të mund ai ta rrotullonte qelsin? Mirë që trysat i kishte kogjat forta. Mendimin e tyre arriti ta vente në levizje qelsin, por nuk e vuri re se sigurisht një farë dëmi do të bënde, sepse nga goja i doli një lëng i murm e i rrudhi në për qelsin dhe pikoj mbi dyshemi. E dëgjoj, po lekon në mati nga dhoma në gjitur, a i po e rrëtullon qelsin, ky që e për Gregorin një nënkurajim i madh, por të gjithë të ngrihishin do të rrisin madje dhe nëna dhe baba i epi Gregor. Do të thresin ata bravës, mos ju ndoaj bravës, duke marrë me menzët të gjithë po i ndishtin me ankle vizin e ti, a i përmblodhi forca dhe të shëngoji me sfta fuqi që kishte qelsin me snofullash. Sa më shumë që përparon të rrëtullimi qelsit, aq më shumë a i po kolovitej i kapur të brava, e drejtoj trupin e vetë ma në të gojës dhe tani porin të i varu të goja, dhe
ti a lypte nevoja, varet i shelsi, ose i mëshon të ati duke peshuan në njërën anë me të gjithë peshën e trupit. Ti ngulli qartë që lëshon gjuza kur shkon në fund hapët, e soli me vete Gregorin, duke e dihatur tha me vete, nuk pa ta nevoj për bravazhi, edhe mështeti kukën të doreza në mënyrë të hapte derën krejtësisht. Me që ati i duhej të hapte dyert në këtë mënyrë, dera ishte hapur tashmë kaq tepër sa i nuk pushiej nga askush. I desh të rrotulloi ngadalë rreth njerës kanot të derës. E më shumë kujdes madje, po që se nuk donte që, para se të hynte në dhomën tjetër, të binte me kurriz dhe të vritej. Po merej ende me këtë lëvizje të vështirë dhe nuk ishte ngjë të shikonte gjë tjetër. Kur dëgjoi ekonomatin që lëshoi një oh, me zët lartë, klit me ati u duk si një shkullim ere, ndërka që i pa Gregorin sepse ishte i pari të dira dhe me dorën që i mëshonte të goja hapër, a i u zbraps nga dalë, thua se poshtyn të një force pa dukshme e një trajqme dhe rëmbyese. Në najtë cila porente aty, me flokët të lëshuar asin nga gjumi të ngritura për pjetë, me gjithë pranin e ekonomatit i hodhi një vështrim të shoqit me duart e bashkuara. Bërin një dy hapa para në drejtim të Gregorit dhe u rrezua, ndërsa palat e fundit ju hapërdan dhe fytyra ju zhyt në gjoks. I ati vërgëllinte me shprehje të zemëruar grushtin e tij dhe duke i thua se donte ta shtytte Gregorin përsëri në dhomën e tij. U ndi i pasigurt brenda dhomës, mbuloi syt me dorë dhe ia plasi vajit të gjoksi i bëshim i ngrihej tallaz. Gregori nuk doli nga dhoma e tij, por u mbështet nga brenda saj te kanota me shulja e derës. Në atë mënyrë që mund të shihej vetëm gjysma e trupit dhe koka e menjanuar anash, me të cilën ai po shikonte të tjerët. Ndërkaq, përjashta ajri ishte qarruar dhe më shumë. Në anën tjetër të rrugës, shuaj qartë azi një pjesë një ndërtese të stërmadhe dhe të zymt që ngrihej përballë. Ky ishte një spital me dritare rrepsisht simetrike që ja qatisnin fasadën. Shiu vazhdonte të binte, por tash ti vetëm me pika të mëdha të dukshme që dalloheshin kur godisnin tokën. Servisi i bollshëm i mëngjesit qëndronte mbi tavolinë sepse për babon mëngjesi ishte vakti më i rëndësishëm i ditës, të cilin ai konsumonte ndërsa vazhdonte por të tëra leximin e disa gazetave. Mute perdja për balë dhe murit vajri një fotografi e Gregorit nga koha kur kishte kryer ushtrinë dhe dikur si kështë e pasur gradën e lejtnantit. Me dorën në mbështetur të thika e brezit, buzëqeshte shkujdesshëm, ndërsa duke se kërkon të respekt për qëndrimin dhe uniformën e ti. Dera të paradhoma ishte hapur dhe duke që edhe dera apartamentit ishte po e hapur mbi pushimin e hyres. Atje tek fillon të shkalla që zbriste poshtë. Ja, tha Gregori, që ishte fari vetëdijshëm se ishte i vetmi aty që kishte ruajtur qetësinë. Tani po vishëm, do të mbështjell koleksionin e madh dhe do të nisem. Doni apo nuk doni, do të më lini që të nisem. Tash ti do të një ekonomat, ju po e shihni se nuk jam kokën gjeshur dhe se unë punën e kam me qef. Punë rrugësh është e vështirë, por unë nuk mund të jetoj pa udhëtuar. Për ku jeni nisur, do të një ekonomat? Për të dyqani? Po, a? Do të relatoni që farpat me vështirësin më të madhe. Njeriu për një qast mund të ndjeti pa mundër që të punoj, por kjo kishte për të qenë dhe qasi dur për të kujtuar dhe për të vlerësuar shërbimet e më parshme, në mënyrë që më vonë pas menjanimit të pengesav, prap njeriu të kthehet në punë edhe me më tepër zell dhe përqendrim. Unë i detyruam ka shumë zotë një shefit dhe ju këtë e dini shumë mirë. Nga ona tjetër, kam gjithë një hallin e prenderve dhe të motrësime. Tani jam i zënë ngushtë, por do të dalë shpejt nga kjo gjendje. Por ju mos ma bëni edhe më të vështirë nga qështë. Në dyqanë mbaje një anën time. Nuk do të njeri të shtetitëve këtë e di. Kujtojnë se ndjerim paran e dynjas dhe se me to bëjmë një jetë bukur. Dhe asnjëherë nuk ndalojnë të mendojnë mirë këtë paragjykim. Kurse ju, zëtë një ekonomat, keni një këndvështrim më të drejt lidhur me marrëdhëniet në krahasim me personelin e zakonshëm. Madje të themi këtu midis nesh, ju keni një këndvështrim edhe më të drejt se vetë shefi i madh i cili në cilësinë si përmarsit mund të gaboj më lehtë në disfavor të njërit nga nënpunësit.
Ju e dini mirë fillë se ambulanti, i cili pothuaj se gjysmën e vitit punon jashtë dyqanit, mund të bjerë shumë lehtë viktime tashëthemve, rastësive dhe shpifjeve të pathërmëta, kundër të cilave ai ka shumë të vështirë të luftoj, sepse ai gati asnjë nuk ka dieni dhe se vetëm atëherë kur kthehet në shtëpi i dërmuar nga një udhtim, i ndjen mbi trupin e vet shkaqet e pasojave më të këqija. Zot një ekonomat, mos u largoni, pa më thënë një fjalë, e cila të më rregoj se ju sa do pak më jepni të drejtë. Por, që me fjalet e para të Gregorit, ekonomati i kishte kthyer shpinën dhe buzët e varura i hoj dhe ati një shikim mbi sypet e veta të ngritura. Kurse gjatë kohës që Gregori po fliste, ati nuk i zinte vend i vend, por pa i hequr sytë Gregorit u tërhoq deri tek dera. Por krejt nga dalë, thua se ekziston të ndonjë ndalim i fshehtë për të mos e braktisur dhomën. Tani ai ndodhej në paradhomë dhe pas lëvizjes së bevaseshme me të cilën ai tërhoqi këmbët e tij nga dhoma e ndenjes, dikujt do t'i dukej se ati kishte marrë fjak shkolla e këpucës. Te paradhoma, ai e zgjati dorën e djathtë, lajk prej vjetës në drejtim të shkollës, thua se atje po e priste ndonjë zgjidhje mbitokësore. Gregori kuptoi se në asnjë mënyrë ai nuk mund duhet ta lënte ekonomatin që të largoi me atë përshtypje, në qovë se nuk do të donte që pozita e ti në dyqan të rrezikohej së tepërmi. Prindrit nuk e kuptuan këtë gjë gjithë kaq mirë. Për vitet e tëra, ta kishin ngrihuar bindjen se Gregori do të punonte në këtë dyqan për të gjithë jetën, dhe tani sidomos në këto holle që sapo i kishin rënë, çdo lloj parashikimi ishte i krejt gjë pa qëndrueshme për ta. Por Gregori kishte mendjen top, ekonomati duhej ndaluar, duhej qetësuar, bindur dhe së fundmi mundur. E ardhmja e Gregorit dhe familjes së tij vaje krye kput nga kjo. Ah, sikur të ishte këtu e motra. Ajo ishte e zgjuar, do të kishte qartë teksa Gregori rrinte në korriz ashtu i qet. Kësisoj pra ekonomati, ky merakli femrash do të joshej prej saj. Ajo të ta kishte mbyllur derën e apartmentit dhe në paradhom do të tregonte ati për të merrën e tyre. Pra, me që motra nuk ishte atje, Gregori duhet të vraponte në vend të saj. Dhe pa menduar fare se nuk i dinte aftësit e ti të tanishme për të lëvizur, ma dje pa menduar fare dhe se kishte mundësi që fjalet e ti me gjas përsëri nuk ishin kuptuar, a ju shkosh nga kanati i derës dhe vetës për mes hapsires së derës donte ti afroj ekonomatit, i cilir më në një pozë që sharake po mbaje për të dyja duart të këparmaku. Ndërsa po shete se ku të mbaje, rombi këmbët e ti të shumëta, duke lëshua një këthin të lithë në të letë. Sa po ndodhi kjo gjë, për herën e parë këtë mëngjes, a i ndjehu një mirëshenje trupore. Këmbët e ti të ashti kishin një bazament fort në në vete, ato po i bindeshin për bukuri, si kurse konstatoj me gëzim. Ato përpiqeshin që ta qonin atë ku tënde a i. Tashti ati po i besohi se kishte ardhur koha e pushimit përfundimtar të çdo lloj dhimbjeje. Po në atë qast, ndërsa po lekundej nga lëvizja ati i penguar, ju shumë larg nga jama, po thuaj se kundroall vendit ku ajo dëgjej mbi dyshemi, befasaj ajo u hodh përpjet. Duke si ishte krejt jashtë kësaj bote dhe me duart e shtirjar dhe gishtat e kontraktuar thiri, ndim, o zoti madh, ndim, kokën e mbante të kthyer, thua se donte të shihte te Gregorin, po me gjithato u tur dhe njëherë për mbrapa. Kishte harruar se pas kurrizit të saj, qëndronte tavolina ashtruar me serviset. Kur i afrua në hute me sipër, u ul me nxitim mbi ta dhe as qevuri rese nga kafeteria që rëzoi kafja po drejdhej nga shkulma mbi qilim. Nën, nën, i tha Gregori me zëtë ullët dhe shikoi nga poshtë lartë. Për momentin ekonomati kishte dalë krejtësisht nga mendja. Por nga ana tjetër, nuk po mund t'i qëndron të tundimi që duke par kafën që derdhej, ta thithte në boshllok disa herë lëngu në saj me trysat. E ama lëshoi edhe një tjetër kletë, zbriti nga tavolina dhe përfundoi në krahët e të shtuqit që i doli para me nxitim. Por Gregori tashmë nuk ishte ngjat të merrej me prindërit e tij. Ekonomati ndodhej tek shpalla. Me mjekrën e mbështetur në parmak, ai u solli shikoi edhe një herë të fundit.
Gregori mori hov drejt ti, mundësisht për ta arritur atë. Ekonomati, duke nuk hatër diçka, sepse me një kërcim i hodhi disa shkallë bashkë dhe ushtuk. Uf, thirrja i me fjalë në të gjithë kullën e shkallës. Mjerisht u duk se ikja ekonomati të tërboj pjëtësish babon, i cili dire atëherë kishtë mbojtur në qëndrim gojat për mbojtur, sepse në vend të gjermonin nga pak ekonomatit ose të paktën të mos e pengonin, Gregorin që ta ndishti, a i kapi me dorën e djatë të bastunin e ekonomatit, cilin a i së bashko me kapelen dhe mantelin i kishtë haruar, kurse me majt kapi një gazet madhe dhe duke përdorë dhe goditit me këm, u dha që përmes vërvitjes së bastunit dhe të gazetës ta shtynë të Gregorin përsërin brendësit dhomës e ti. Asnjë lulje e Gregorit nuk pije uj. Asnjë lutje e ti nuk u përfil, pra ati i duaj të përkull të kokën e ti përvojtësisht sepse babaj gjuan të fort e më fort më shjelmat e ti. Ndërka që ama, me gjithë motin e keq që bënd të jasht, kishte hapur një dritare dhe përkulltur për jashtë ambulon të fityren me dyar duar të saj. Mes rrugës dhe kullës e shkallës u kryua një rrymë fort ajri, perdet u ngritën për vjet, gazetat dhe tavolinë kërcisnin, disa flet u shpërndon me dyshemi. Babaj shtynë të pareshtur duke lëshuar brit më të egra. Por me që Gregori nuk ishte kur farë përvoje në ecjen bëth pra pazi, me zi po shtyjej. Po që se Gregori do të rrulloj, a i do të gjendej me njëherë brenda dhomës e ti, por druante se në përmjet kësaj manovre, kohën ngrënse, a i do t'i sos të durimin të atit, dhe në gjithë qast i nje i kërcnuar nga bastuni që i ati mund të ndëndohet dhe mund të godesne në kores apo në kokë. Si përfundim, Gregorit nuk i mbeti tjetër të bënde, sepse i tmerruar vurire, duke u tërhequr së prapë, e kishte të vështirë të mbante drejtimin e duhur, dhe kështu, me shikime ansore të pareshtur e plot frikë me drejtim të datit, a i filloj të rrotulloj. Gojja shpejt si pas mundësisë të ti, por në të vërtet mjaft nga dalë për qenë. Ndoshta ati e vuri re vullnetin e ti të mirë, sepse nuk po të razon të ma, por në majën e bastunit po dirigjon të repris e largut këthesën e ti. Asikur të mos ishte ajo fërshfëllim e padurushme të atit, Gregorit i krisi mendja e kokës, a i kishte marrë këthesën, kur ju bindur asaj fërshfëllime, si kur ecur paksa gabim dhe tashti po e ndreshte drejtimin. Kur më në fund, u gjendë me kokën nga ona hapsire së derës, u pas e trupi i ti ishte te për i gjërë që të përshkuaj në për ta. Kuptohet që në gjendin e tanish me babajt as që i bind të ndërmen të hapte kanatën tjetër të derës në mënyrë që t'i krijon të Gregorit një shtek të bolë shumë kalimi. Ideja ti fikse ishte që Gregorit të shkon të sama parë në dhomën e ti. Kurse si ajë nuk do lejon të ati ato përgaditjet rrethanore për të cilat Gregori i kishte nevojë për të ngritur në këmbë, e ndoshtat në dyrë të ka përcen të derën. Disa hera i urva të shtyndje për para me poter Gregorin, a thua se nuk ekziston të pengisa. Nga pas Gregori t'inglon të siguraj nuk ishte i zërë një babaj të vetëm. Në dë vërtet kjo nuk ishte e më një shako, sepse Gregori u mësuj derës, të dalë ku të dalë, njëri kraj trupit të ti ungrit dhe i porente për së klithi papsirës së derës. Njëri i ti u capëllua, biderën e bardhën betë njollat në vereqme. A aty, a i kishtë mbetur i mbërtyjer dhe prej veti ju nuk të mund të bësë të bënde asë një levizje. Kambët e voglat e njërës onë, vareshin në ajer duke dridhur, kurse ato të anës jetër ishin në nxje shurdhim shumë të këdyshemeja. Atëherë babai dha nga pas një goditje të fort, vërtet përfundimtare, sa që a i fluturoj dokshëm i gjakosur, fill e në brëndësin e dhomës e ti. Dera e ti u mbyllë me të shtyren e bastunit dhe më në fund ro për sëri që të sija. Ande nga muzgu i mbrojmjes, Gregori u ngrit me një si gjumë i rëndë vdekje. Sigurisht, edhe po të mos e shqetësonin, a i nuk do të vonon dhe të zgjohej, sepse tashti po ndije i mjaftushëm i shlodhur dhe i fjetur. I ishte dukur si kur i kishte zuar një hapi kujdesshëm dhe një mbyllje nga dalshme e derës që të qënë të paradhoma.
drita llambave elektrike të ndryshimit rrugor, binde e bardha ty kutu mbi tavanin e dhomës, si në pjesë e bardhë e lartë atë mobiljeve, por atje poshtë të Gregori ishte të riplot. Dalë nga dalë, a i ushty para drejt derës, ndërsa nuhaste me antenat e ti, dobinë se cilave po filon të tashmonde, në mënyrë që të merte vesh se qëfar kishte ndodhur atje. I ati e majt duki si një plag e vetë me gjonë dhe e bezdishme, kërtu që ati u desh që të este baras bunë shumë mbi dy reshtat e këmbe. Njëra prej këmbe të vukle ishte lënduar keq gjatë incidentit të paraditës, i që hapur një plag e vërtet, fati madh që ishtë plagusur vetëm njëherë dhe tërhi që i zëvarë. Sa do që dera kuptoj se e cila kështë qenë ajo gjë që i kështë joshur, kështë qenë aroma e diçkaja që hahët, sepse atje në dhomën e tij ndodhe një tas i mbushur me qumsht të ëmbël në të cilin po notonin feta buke të bardhë. I kishte ndritur fytyra nga gëzimi sepse ndjente ende një uri edhe më të fortë se ajo e mëngjesit dhe aty për aty u zhyt në qumsht kokën e tij deri te sytë. Por me një herë të rhoqi i zhgënjur, jo vetëm sepse kishte të vështirë të ngrënet për shkak të ijes së tij të dërmishur. Dhe ai mund të hante vetëm atëherë kur i gjithë trupit të bashkunonte duke kulquar, por mbi të gjitha, ati nuk po i shijonte më qumshti, i cili pra kishte qenë edhe pija ati më e preferuar, dhe motra qëllimisht duhet ja kishte vënë në tas, por ai u largua me neveri nga tasi dhe u zvarris deri te mesi i dhomës. Në dhomën e ndenjes ashtu, si kurse kuptoi duke kuqyrur nga plasa a derës, drita e gazit ishte ndezur, por ndryshe nga herët e tjera që rreth kësaj ore të ditës, si pas zakonin i ati i lexonte gazetën me zët lartë së ëmës, por dhe motrës, ai nuk po dëgjonte zë njeriu. Ndoshta zakoni këtë leximi për të cilin motra gjithmonë i fleste dhe i shkruante, kohët e fundit nuk ishte më pjesë e përditshmërisë. Por edhe rreth e qark ishte shumë qetësi, edhe pse shtëpia, sigurisht, nuk ishte pa njeri. Qëfar jetë qenë të bënë të familja, thoshte Gregori dhe ndjente kur qëndron të ashtu si ngrirë në meri sin e një rësire. Një krenari e madhe që a i kishte mundur të siguron të prinderve dhe motrës një jetë të tilë brenda një apartamenti ka që të bukur. A ka se si gjitha jo qetësi, gjithë jo mirëshenje, gjitha jo lumëturi të përfundon të me të merë. Që të mos kridhej të gjitha mendimet, Gregori vendosi të leviste dhe u zvarres poshtë lartë në përdhom. Gjatë kësaj mbrëmje të gjatë, u hap një herë një radër ansore dhe pastaj një herë tjetra, krejt pak, krejt ngusht dhe sa ka që mbyllën. Me që duki dikush kishte nevoj të futej, po nuk e linte frika. Me njëherë Gregori ndaloj të dira dhomës së ndenjes, i vendosur që ta fus të branda atë vizitor në ngurues, ose të paktën të merte vesh se kush ishte aji, por dira nuk u hap ma. Gregori priti pa dobi. Dikur, kur mbyllëshin dyer, të gjithë të shironin të hynin në dhomën e ti, kurse tashti që aji kishte hapur një rënder dhe të tjetrën ishte hapur për gjatë ditës, as kush nuk po vinde. Madje as qelsat i kishin futur nga jatësht. Natën vonë u shua drita dhe dhomën e ndenjes dhe tashti ishte lehtë të konstatoj se prindrit dhe motra i kishin ndenjun gjatë zgjuar, sepse sigur dhe mund të kuptohi me vesh që të treu largua në maje të gishtrinjive. Pra, deri në mëngjes, frym njeriu nuk të dukej në dhomën e ti, por ai do të kishte kohë me bollëk për të menduar i pashqetsuar se si do ta të rregullon të jetën e ti përsëri. Por dhoma e lartë dhe e lirë në të cilën kishte rasur e kur mund të shtrihej vetëm për rrafshi, e ankthonte sepse shkak nuk gjente gjëkundi, sepse kishte plot 5 vjet që ajo dhomë banuhej prej ti. Pastaj, me një gjysmë rrotullimit të vetë pavetdijshëm dhe jo pa një intelekt të turbi, u turr dhe hyri nën kanape, dhe pse kurizi i tij u shtyp pak dhe koka nuk mund ta gritte më. U ndije mirë dhe po ndijen të keqardhje që trupi ishte i tij ishte kogja i gjorë për të hyri gjithë në kanape. Atje që ndronte gjithë natën e gjatë, në të cilën pjesërisht e kaloi një gjendje gjysës gjumi, nga i cili her pas here zgjonte
tremshëm uria e pjesërisht ndërën rola dhe shpresat a parëndësishme të cilat të gjitha qonin të këpërfundimi sa i duat të ruan të qëtësin dhe për mes durimi dhe një respekti edhe më të mandaj familjes duhet të duron të këto të lëshe të cilat në gjendjen e tajmënishme kishin qenë i detyruar që t'ja shkakton të. Që në mëngjes herët, ende ishte natë, Gregori pati rasin të vinte në provë vendimet që kishte marrë, sepse nga para dhoma e motra e veshur plotësisht hapi derën dhe pa plot akt për mrenda. Asaj nuk ja zuri syri me njëherë Gregorin, por kur e pikasi atje nën kanape. O zët, a i duhet jetë aty diku, s'ka pasur se nga të luturoj, u të merua kaq shumë sa pa mundur të përmban të vetën e mbylli për sëri derën nga për jashta. Por, si kur të pendohi për këtë cjeli, e hapi sërish derën dhe në majtë të gishta fyri brenda, thua se ndodhe i prat një të sëmuri rënd, ose edhe pranë ndo një të huaji. Gregori kishte nxjerë kokën deri në rrafsh me buzën e kanapes dhe po e vështronte. A do të ketë vënë re? Vol, ajo, se Gregori nuk ishte prej kur qumshtin dhe kjo kurse si për mungesurije. Se në base kështu asaj do të duhet i sille një ushqim tjetër që do t'i shion të më tepër. Po që se ajo nuk ta bënd të këtë, a i do të dëshiron të më mirë të mërë të uria, se sa t'ja tërheqen ve mendjen për këtë gjë. Edhe pse atë po e grin të vërtit ka shumë stomaku sa ishte bërë të diltke nga nën kapia. I hidhej të motrës në kamët dhe t'i lutër i pëndo një gjë të mirë për të ngrënë. Me njëherë motra vuri dhe i me habi i tasin e mbushur nga i cili ishte dirdur për retë vetëm pak qëmsht. Ajo mori me dori, jo me duar të zhveshura, për me një leckë dhe e mori me vete. Gregori tani po vriste mendjen se qëfar të të silt ajo në vend të qëmshtit dhe në mendje e erdhe në gjithë farloj mendimesh. Kur nuk ishte mundur t'i binte në të sëse, tëri ku mund të shkon të mirësia motrës, që t'a provon të shien e ti ajo soli një larmi gjelërash të gjitha të mbështjela brenda një gazetë të vjetër. Aty brende kishte zarzavate, gjysmë të kalë, vërkockat të tepruar nga vakti i darkës, të cilat ishin gjytura në salë të barë dhe të ngursuara një dy kokra rushi dhe ca bajame, një copë djatë që vetë Gregori para dy ditësh e kishte quajtur të pashishëm, një copë buke thatë, lyrë me gjarve dhe salës. Përveç kësaj, ajo vendosi pran ushqimin dhe tasin tashmë të caktuar për Gregorin, të cilin e kishte hedhur pak ujë. Dhe shtyrën nga një ndjenjë delikate, Gregori nuk do të pranonte të hante në praninë e saj. Ajo u largua me të shpejtë dhe mandje mbyllin derën me qelës, mënyrë që të bëhej e qartë Gregori që ajo mund vepronte dhe t'ja kishte si t'ja kishte zogu i shefit. Këmbët e Gregorit po zukat në tani që ishte fjala për të ngrënë. Plagët e tij duhet ishin shëruar plotësisht, sepse nuk po ndjente më asnjë pengim në lëvizje. Por, duke menduar, po çuditej se si para një muaji ishte i prerë me thikë fare, pak të gishti dhe se kjo plagë edhe par djej kishte dhëmbur shumë. Mos vallë tani duhet kemi një ndjeshmëri më të madhe, apo më tolët. Po mendonte dhe po thithe fetën e djathit me babzit madhe, i cili i kishte tërhequr me një herë më shumë se të gjitha ushqimet tjera. Shpejt e shpejt. Njeri pas tjetri me sy të pëllotur nga knatësia, kolufiti djathin, zarzavatet dhe salcën, kurse ushqimet e freska nuk e shionin ma, sepse nuk u aduron të erën. Pra gjëra që donë të tihante, a i veçonte një grim më larkë. Kishte një copë herë që i kishte përfunduar dhe porrinte i palivizur në pozicionin e ti të zakonshëm. Kure motra, duke rrëtulluar me nga dalë qelsi në bravë, po jepte ati shenë sa i duhet të fshihej. Kjo të meroj e dhej që tashmo për dremiste, shpejtoj të futej në kanapi, por ati ju deshte përbalej me vetën, qoft edhe për aq pak ko sa motra ati ndodhin në dhomë, sepse nga të ngrënët e bolshëm, trupi ti rumbulla kosur gogja, dhe atje, na të qofre ku kishte zënë ven, po merë të frymë me zërë. Me zgëlltit jeshte pandërgjeshme, a i poshet në nësy disi të sigurdulluar, se si motra e ti, dhe as që kishte den që farë pëndote, po mbletëte me një fshesi jo vetëm beturina që kishte lena i, por dhe ato ushqime që Gregori si kishte prekur, thua se ato nuk bënin më për të ngrënë. Pasi ajo hodhi në kosh,
i cili i mbylli me një kapak druri, u ngrit e doli duke marrë me vete koshin. Me t'u larguar ajo, Gregori doli përsëri në anë kanapeja, u shtrish dhe u mbush me frymë. Në këtë farë mënyre merrte çdo ditë ushimin Gregori. Një herë në mëngjes, kur prindri shërbëtoria ende ishin në gjumë, herën e dytë pas drekës, sepse edhe atëherë prindit flini një copë here, ndërsa shërbëtoria dërgohi jashtë nga motra për të kryer ndonjë punë. Sigurisht, ata nuk dëshironin që Gregori ta merrte uria, por ndoshta nuk ishin në gjendje të duronin më vetë se lajme të tërthorta lidhur me të ushqyrjet e tij, kështu që motra donte t'u akursente prindërve një lëndim të mundshëm, sepse me të vërtet ato do të vuanin mjaft nga kjo. Se me çfarë pretekse i kishin kthyer mbrapsht nga banesa doktorin dhe bravagjiun atë pasdite, Gregori as që e kishte idenë, sepse në fakt nuk ishte njëri që ta kuptonte dhe askujt, madje as edhe se motrës e tij nuk i shkonte në përmend se si ai kuptonte të tjerat. Pra, ai duhej të kënaqej vetëm duke dëgjuar që përshtin pshërtinte ose që u drejtuar shëtorve gjatë vizitave të saj në dhomë. Por më vonë, kur ajo pak nga pak po mësoi, për një të mësuar të plot, as që mund të bëhej fjalë kurrë, Gregori kapte ndonjë vërejtje e cila ishte dhënë dashamirësisht ose që mund të merrej si e tillë. Sot ai ka ngrënë mirë, thoshte ajo kur Gregori po lante sasi të mëdha ushqimit, kurse në rastin e kundërt, i cili gjithnjë më shpesh po përspëritej, ajo thoshte me trishtinë, përsëri kemi ngecur. Por kur Gregori nuk ishte ndonjë të rejtë të drejtë për drejtë, përgjonte dhe dëgjonte ndonjë të tillë nga dhoma fqinje. Kusa po dëgjonte të vinte të andej ndonjë zë, vraponte të gdjera përkatëse dhe ngjishej në të me të gjithë trupin. Veçanarisht në kohët e para, nuk ishte bisedë që në mënyrë a një tjetër të mos e zente atë ngoj, qofte dhe me një fjallë të fshetë. Për dy ditë rresht, në çdo vakt të ngrënie, dëgjoheshin biseda lidhur me të, mbi mënyrën si duhej të sjellur me të. Por edhe në ndërkohë të vakteve rrihej e njëjta temë, sepse gjithmonë ishin të pak dy pjesëtar të familjes në shtëpi, sepse tashmë askush nuk ishte qejf të mbetej i vetëm në shtëpi, por as edhe ta linte kurrësi shtëpinë vetën. Madje që ditën e parë shërbëtoria dhe nuk u morë vesh kurrë se çfarë dhe sa dinte ajo për ngjarjen, i kishte rënë në gjundenes me lutura që të pushuaj nga puna, dhe më që mas një shërekore ajo fal me të zonë një shtëpis e falenderoj ato me sytë për lotur për nderin që i bëhi, si të ishte ky nder më i madh i bamirësive që ishte bërë asaj, dhe pastaj zurit sa betë të mërshme për e kërkuar njeri se nuk do t'ja thoshte askujt as gjën më të vogël. Kështu pra se motrës i rabara e gatimit së bashku me amën, por gjithsesi kjo punë nuk ishte ndonjë mund se kush e di se çfarë, sepse atje askush nuk shtinte më gjë në gojë. Për sëri tazi, Gregori dëgjonte atje njeri të flonte me kot njerin tjetër për të ngrënë, edhe se nuk merte tjetër për gjizjeve se falimin derit jam i ngobon, ose diçka të ngjashme me këtë. As për të pirën, nështa nuk pi as gjë. Shpesh e më shpesh, motra e pyste baban, nëse donte ndonjë birë dhe me dasha mirësi ofroi që t'ja sjellte ajo vetë, por me që babai heshte, me qëllim t'ja largonte çdo siklet, ajo thoshte se ajo mund të dërgonte për birën portierin e shtëpisë, por atëherë babai ja kthente prej razi me një jo, dhe puna merrte fund me kaq. Që ditën e parë babai shpalosi si nënës ashtu dhe motrës gjendjen pasurore dhe mundësitë e tij financiare. Her pas hera i ngritej nga tavolina dhe sëllte nga kasaporta e tij, e vetmja gjë shpërtuar nga falimentimi i biznesit të tij para 5 vjetësh. Ndonjë libër llogarish apo blok shënimesh. Dëgjoj zhurma kur hapte bravën e kuklavitur të kësaj kasaforte dhe pasi merte janë deja të që kërkonte e mbyllte përsëri. Këto deklarata të babait ishin pjesërisht e para gjë e gëzueshme e Gregori që po dëgjonte, që nga kua kur kishte filluar burgimi i tij. Ai kishte qenë i mendimit se jotit nuk ishte mbetur as dëgjëja më e vogël nga biznesi. Të paktën babai nuk ishte thënë asgjë atij se për të ta përgjenishtonte, kurse vetë Gregori nuk i kishte pyetur ndonjëherë.
Asoko e kujdesi Gregorit kishte qenë të bënte që mosin që kjo fatkeci ekonomike e cila kishte kredhur të gjithë në një dëshprim të plot, mundësisht të harroi sa më shpejt. Kështu pra i që futur punës me një zelt pashosh dhe brenda një natë nga shpërndarës u bëshitës shëtetës, i cili kuptohet, du të kishte mundësi krejt të tjera për të fituar para kur dhe rezultatet e punës për ktheheshin në formën e provizioneve me para të thata e në dorë, të cilat du t'ja vinte për para në tavolin familjes së vetë të habitur dhe të lumturuar. Kishin qenë kohë të bukura dhe asnjëherë më nuk përsëriten ato, të paktën me shkëlqimin, edhe pse Gregori fiton të atë shumë para sa ishte në gjendje të mbante të krejt pjeshën e familjes, ashtu sikur se edhe jam bajti. Ishin mësuar me këtë gjë si familje, ashtu edhe Gregori, ata e merrin paran me mirënjohje dhe i jep të me knaci, por ajo ngrohtësia e dikushme nuk u përsërit më. Gregorit vetëm e motra i kishte mbetur afër dhe për ta i ishte një plan të fshet. Atë e cila krit ndryshe nga Gregori e donte shumë muzikën dhe dinte t'i bon binde gogja mirë violines. Vitin tjetër, pa marë prasysh kostën e lartë që kjo gjë kërkonte, a i do t'ja gjente onën një mënyrë anje tjetër, do t'a qënte konservator. Për herë më shpesh gjatë qëndrimeve të shkurta të Gregorit në qytet, përmendej në bisedën motra fjala konservator, por gjithnjë si një ëndër e bukur për realizimin e së cilës duhej menduar ndërsa prindrit të gjonin këto bizeta të pafajshme, jo pa një farë bezdije. Por Gregori mendonte konkretisht për këtë gjë dhe ja kishte vënë vetës si qëllim natën e krishtlindjeve ta shpallte solemnisht këtë gjë. Tilla mendimet të kota për gjendin të cilën ndodhi i kaloni në përmend, nësa rente pinguli ngjitur pas derës dhe mban të vesh. Hera her, ai nuk të gjon të gjë përshka klodhës e përgjithshme dhe e përplas të kokën të kdera i të shpruar, por e mban të fort ngritur sepse dhe me e vogla zhun që ai mund të shkaktonte, të gjon të pran dhe ishtangte të gjithë. Gjdreshin po bëna i prap, tha baboj pas një grim here, dukshëm i drejtuar nga dera, po pastaj biseda e ndërprer rilidhe i përsëri. Gregori po kupton të mjaftushëm, sepse babai kishte zakon të përsëris të fjalet, her për shkak që kishte ko që nuk merej më me këtu pun, her për shkaku në nënë se cila nuk kapte gjërat me të parën. Se me gjithë fatkesin, një shumë e mledhur në kohën e kaluar kishte mbetur, të cilën interesat e paprekura bankare në ndërkohë kishin bërë që të rrita i paksa. Përveç tjera është para që Gregori kishte sjell muaj për muaj në shtëpi, për vete a i mbante vetëm ca para gjepi. Nuk ishin përdorur të gjitha, kështu ishte grumbulluar një kapital i vogël. Pas derës e ti, Gregori tundi kokën me knaci të shmënduar nga kë kujdes dhe kursim. Faktikisht me këto para të pëpruara, mund të kishin paguar më shumë nga borxhi që babai kishte marrë shefit të ti. Dhe dita kur ai do të shpori prej këti vendi pune, do të kishte qenë edhe më e afërt, për tash pa dyshim, ishte më mirë kështu. Ashtu si kurse ishte rregulluar punën babai. Por ato para nuk mjaftonin që familja të jetonte me interesat bankore. Ato mbase do të mjaftonin për të mbajtur familjen e ti. Thjesht ajo ishte një shumë të cilën nuk duhej vënë dorë dhe duhej ruajtur për ditë të zeza. Parat e jetës së përditshme duhet fituar. Nga ana e ti, babai ishte një burr i shëndetshëm, paqka i moshëm, i cili kishte 5 vjet që nuk ishte prekur punë me dorë në të cilën gjithsesi nuk mund t'ja kishte besën. Në këtë proces, që 5 vjet që kishte qenë për pushimet e para të jetës së tij të mundimshme dhe të pasuksesshme, ai kishte vënë dhjam dhe kësaj ishte bërë një gjë e rëndë. Apo mbasi nëna plak duhet të delte për të fituar para. Ajo që vuante nga asma dhe vetëm sjella në shtëpi shkaktonte vështirësi, kështu që një herë në 2 ditë ajo shtrije sa gjerë gjatë në kanape dhe dritaren e hapur nga të marrurit e frymës. Andëpon, ndoshta për të fituar para, duhet të dilte motra që ishte ende fëmijë 17 vjeqare e që po gëzonte jetën e saj të derjat hershme, sepse kishte arritur të vishej mirë, të flente gjatë, të ndihmonte në përshtëpi dhe të shijonte disa kënaqësi modeste dhe mbi të gjitha të binte violinës. Kura biseda rreth nevojës për të nxjerr para, Gregori u largua nga dera dhe u shkreh mbi divanin e ftohtë mbi lëkurë që ndodhej pranë derës, sepse nuk e donte më veten nga turpi dhe trishtimi.
Atirjen të shtrirë për një të tëra, nuk flinte, nuk vinte fare gjumë në sy, veçërinte me orë e orë duke gërvishtur lëkurën e divanit, ose nuk nguronte të bënte edhe një mundim të madhë, shtyntje një kulltuk tek dritarja, ka cavare si për të pëzulli i saj dhe imboshtetur të kulltuki për kulejt e dritarja, dukshëm i përfshirë në kujtimin ndonjë shqiriuse që dikun i shkaktonte të shikuarit nga dritarja. Sepse në fakt nga dita në dit po i shihte se gjërat e largëta po i dukeshin më pak të qarta. Për shembull, spitalin për ball, pamjen nga abadë të cilin më pare kishte mallkuar, tashti nuk po e dallonte më dhe po ishte se nuk dinte me saktësi se banonte në rrugën e qetë, po krejtësisht qytetëse ai do të besonte se dritarja e tij po e shihte një shkretin, në të cilin qielli hirt dhe toka hirt puqeshin në mënyrë të padallueshme nga njëri tjetri. Një dy herë kishte vënë re motra se e vëmendshme që ishte se kulltuku gjendej tek dritarja. Kështu që sa herë kryen të pastrimin e dhomës, e shtyen të kulltukun tek dritarja dhe tani e tutje lente të hapur kanatin e brendshëm të dritares. Po dhe mund të fliste Greguri me të motrën dhe të falenderonte për gjithçka që ajo po bënte për të. Ai do të duronte me letësi shërbimet e saj, por ai e vuante këtë gjë. Motra kërkonte mundësisht të lehtësonte për herë më shumë trishtimin e gjithë kësaj historie, dhe sa më shumë kohë kalonte, aq më shumë i arrinte qëllimit. Madje edhe Gregori me kohë po i shihte gjërat me saktësi, por hyrja e saj në dhomë për të ishte të mërshme. Sa po hynte, madje pa marë kohën e saj për të mbyllur dyert, ka shumë kujdes kishte që askush të mos hidhte të sytë brenda dhomës e Gregorit. Ajo vraponte drejt e tek dritarja, e hapte, madje edhe kur bënte shumë ftohtë dhe me frymën që i mirej, e me duar që nxitonin si ndër ethe, ndalonte një qast tek dritarja dhe merrte frymë thellë. Me këto veprimet e poteret e saj, ajo e tremte Gregorin dy herë në ditë. Gjatë gjithë kohës a i dridhej në kanape dhe e dinte bukur mirë se ajo do t'i kursente me gjithë shifë si kletet, por sa po të bëhej e mundur që ajo të mund rrinte me dritare të mbyllura në dhomën ku ndodhe i Gregori. Njëherë pas ishte kaluar rreth një muaj, nga dita kur Gregori ishte bërë do me thënë ajo gjëja tjetër dhe për motër nuk ishte më asnjë shkak të veçantë për të çuditur më me pamjen e Gregorit. Ajo i erdhi një qik, më herët dhe e gjeti Gregorin të palëvizur dhe në pozicionin e tij të tmerrshëm, duke parë jashtë nga dritarja. Për Gregorin nuk do të kishte qenë e papritur, por që se ajo nuk do të hynte në dhomë, sepse aty ku po rrinte, ai do ta pengonte të motrën që të hapte dritaret. Por ajo u ndalua pa hyrë mirë, u kthye mbrapsht dhe përplasi derën. Një jashtëm fare mirë mund të kujtonte sa i kishte zënë pusi dhe se i kishte ndërmen të kafshonte. Natyrisht që Gregori u fsheh për sërinë në kanapi. Por ju desh të priste deri në mesditë deri sa jo më shqetësuar se hera tjera i erdi për sëri. A i kuptoj se pamja e ti. Të motrës ishte krejt e padurushme dhe se edhe në të ardhën prap e padurushme dhe të mbetej, kështu që ajo duhej të shtrënguaj fort që të mos ja jep të vërapi duke parë qofte dhe atë pak pjesë të trupit të ti që nuk fshihet dot, sepse i deshlite jashtë kanapes. Që t'ja kursen dhe asaj pamjen e vetë, një dit a i hodhi mbi kures dhe kjo puni mori 4 orë të mira, mbulesen e lente në kanape dhe vendosin një mënyrë të tjilë që t'ambulon dhe të tërin. Kështu që e motra hesa her që hynte, nuk të ta shihte më. Dhe po që se si pas mendimit të saj, kjo mbules nuk të tishte nevojshme, atër a i mund të largohi fare mirë, sepse Gregori nuk ishte kur farknatësie që të rrënte të ashtu i mërzitur. Por ajo, nuk e preku fare mbulesën, kurse Gregori kujtoj se kapi një vështrim minjos nga anë asaj, kur po zbuloi njëherë, duke levizur kokën nga dalë që të shikonte se si du të amerte e motra këtë shpikin e ti të ri. Në 14 ditë e para, prindërve të ti nuk u ambojti të hyni tek aji dhe aji po e dëgjon të shpesh se ta ishin plotësisht kënaqur me punën e tanishmet motrës. Në një kohë që deri atëherë kishin qortuar dendur motrën sepse ju duku si ishte një vajzë e padobishme.
Kështu që të dyja ta bave nën prisnin para derës e Gregorit, kur motra merej me pastrimin dhe sa po dilte qandej, ajo duhet të raporton të atyre fije për pe se si ishte gjendja në dhomë, qëfar kishte ngrën Gregori, cili kishte kësaj here dhe nëse kishte shenja të përmisime dhe ti. Ndërkaq nëna kërkonte ta shiste sa më shpejt Gregorin, por babai dhe motra pengonin duke nxjerr shkaqe të arsyeshme, të cilat Gregori i dëgjonte me vëmendje, i miratonte plotësisht. Por më vonë ajo duhej mbaju me forcë. Por kur ajo thiri, "Më lini të hyj te Gregori, ai është djali im, fatkeq. E kuptoni ju apo jo se unë duhet të shkoj tek ai?" Gregori mendoi se sa mirë do të ishte sikur e ama t'i vinte në dhomë. Kuptohej jo për ditë, por të paktën një herë në javë. Por ajo kuptonte gjithçka shumë mirë, se më mirë se sa motra, e cila pavarësisht kurajës së saj, ishte vetëm një fëmijë dhe se në fund fundit gjithë këtë detyrë të rëndë ajo e kishte marrë përsipër për me mendje lehtësisë së fëmijërore. Dëshirat e Gregorit për të parë të omën u përmbush shumë shpejt. Për respekt të prindërve, Gregori nuk dëshironte të dukej në dritare, por edhe në ato pak metra katror të dyshemes nuk mund të sërollatej dhe të ndenjet shtrirë në shpin me zidurante, të grëni shumë shpejt nuk i jep të mas një lojknacije. Kështu që për të zbavitur, a i mori zakonin të levis dhe kështë tërthorë në përfaqet e murit dhe në përtavan. Po merë të frymë disi më lirëshëm, një shkundur i kaloi në për trup dhe me kulmin e saj zbavitje në të cilën ndodhi Gregori atje lartë, ndodhi që për befasimin e vetë të ati u shkap dhe ra thes në dyshemi. Por tashti, a ishte shumë më tepër i Zoti për trupin e vetë, kështu që nuk u lëndua nga rëzimi. Motra e vuri me njëherë zbavitje në rejtë Gregori këtë shregjetur. A i linte pas vetës ati gëtu gjurëm të këmve të ti në gjitëse, dhe kështu i hyri në kokë ideja t'ja mundëson të Gregorit zvaritje në një hapsirë më të madhe në mbilet të cilat e pengonin, pikspari, baulen dhe tavolinën e shkrimit të largonte nga dhoma. Por, ajo nuk ishte në gjendje ta bënte vetëm një gjë të tillë. Tati nuk jam bajti ta thëriste për ndim, shërbëtoria me siguri nuk do ta ndihmonte dot, sepse kjo vajzë rreth 16-ave po punonte fort që nga ikje nga puna e kuzhinierës së mëparshme dhe vetëm një nder kishte kërkuar nga ta, që kuzhina të mbohet vazhdimisht me kyç dhe që të hapej vetëm kur thirej nga dikush. Kështu që së motrës, si kishte mbetur tjetër veste të sillte nënën. Me thirrje gëzimi të hareshëm, nëna erdhi, por asaj u dha pipsa sa po mbërriti të dera dhomës së Gregorit. Natyrisht në fillim motra i hodhi një vështrim në dhomë, nëse atje gjithçka ishte në rregull, pastaj i thas të hëmës që të hynte. Me të shpejtë Gregori kishte ulur mbulesën që e linte, dhe pala kishte bërë pala të mëdha të gjithën, kjo duke si një mbulesë e hedhur rastësisht në mirë kanape. Kësaj here, hoqi dorën nga përgjimi prej në nëmbulese, kështu që nuk deshi të shete as të amën, por ndjehu në gëzim që ajo kishte ardhur. Eja, eja, nuk shihe gjikundi, tha motra cila me siguri kishte marrë të amën për dore. Gregori po dëgjonte tashti se si të dyja gratë pa fuqishme po levisnin nga vendi baulën dhe si si motra po merrte mbi vete pjesën më të madhe të mundit. Pa ja vënë veshin vërejtjeve të sëmës se cila i trembëj se në mundimin të saj. Kjo gjë zgjati shumë, pra një punë që rekoshe e ama tha se më mirë do të ishte që baulja të lijej në vendin e vetë, sepse së pari ishte shumë e rëndë se nuk do të kryenin punë para ardhes së babait dhe se me baulen në mesin e dhomës do t'i blokoheshin të gjitha rrugët Gregorit. Dhe së dyti, se nuk do të ishte fare e sigurt largimi i mobiljeve për Gregorin. Do të ishte një gjë e papëlqyeshme. Ajo besonte në të kundërtën, po ami është veshur e murit i pikonte mu në zemër, e përse të mos kishte të njëjtë ndjesi dhe Gregori që ishte mësuar të shma me ato mobilje dhome, dhe kësisoj do t'i duhi këj që ndjej i braktisur dhe i lën pas dore. Pse, a nuk duket kështu? Fali me zëtë olit nëna. Ndërsa po e përshpëriste, a thua se donë të shmë të shmangte që Gregori me ndodhin e sakt të të cilit ajo nuk e dinte, të mos ja dëgjon të asti ullin e zërit e saj, pasi ja i tashmë i kuptonte me fjallë, për këtë ajo ishte bindur.
Apo nuk është ashtu që në përmjet heqjes e mobiljeve, po i tregonim se po e braknisim çdo shpresë për përmisim dhe se po i sillnim shpinën pa kur fa respekti. Besoj se gjeja më e mirë do të ishte që ta mbajmë dhomën ashtu sikur se ishte, në mënyrë që Gregori kur të kthehet sërish mes nesh, gjithçka ta gjej pa prekur dhe ta harroj sa më lehtë në ndërkohë. Me të dëgjuar këto fjalë të ëmës, Gregori po merrte vesh se mungesa të folurit të drejtë për drejtë njerëzore, se bashku me jetën e një trajshme në gjirin e familjes, gjatë këtyre dy muajve, ja kishin turbulluar trunin, sepse ai nuk mund të shpjegon të ndryshe se si ai, me mend në kokë, mund të kishtë dërkuar zëbrazjen e dhomës e ti. Mosvall, vërtit kishte qef të shpëndonte nga ferri, dhomën e ti të ngrotë. Të pajisur këndshëm me mobiljet e trashëguara të cilen, a i pastaj du të zvarrite lirisht në gjitha drejtimet, duke harua shpejt dhe një kusirë që shka nga e kalura ati njërzore. Mos tani a i ishte ofër, fare ofër, të haruarit dhe vetëm zëri pa dëgjuar për një kohë të gjatë jamës i kishte shkundur dhe sjell në vete. Asgjë nuk duhej hequr nga dhoma, të gjitha dua të rinin ashtu si që ishin. A e nuk mund të rinte pa efektin e mirë që mobiljet kishin mbi gjendin e ti të tanishme. Edhe si kur mobiljet të pengonin që të vazhdojnë të zvaritin e ti të pakutim, kjo nuk ishte dëm, po një privilegj. Por, mjerisht, motra kishte mendim tjetër. Ajo sigurisht ju pa të drejt kishte mësuar sa i përket diskutimit të qështjeve që kishin të bënin me Gregorin, të vepronte si ekspertet posaçme për ballë prenderve. Kështu që këshilla e nënës ishte për motra një arsye e mjaftushme që ajo të ngulte këm për heqjen, jo vetëm të baulës dhe të tavolinës shkrimit, të cilat ishin orendite vetme për të cilat ajo kishte menduar fillimisht që të hiqeshin, po edhe për të gjitha pajisjet e tjera me përjashtim të kanapes së domosdoshme. Natyrisht, nuk ishte vetëm kryesnjësia fëmijërore dhe vetbesimi i saj papritur dhe i fituar me mund këto kohët e fundit që i kishin quar atë në këtë kërkesë. Ajo kishte vënë re se Gregori faktikisht kishte nevojë për shumë hapësirë që të zvarritej, prandaj edhe mobiljet, me sa shihej, ati nuk i hynin fare në punë. Por mbase këtu luan të një rol të edhe ndjeshmëria e zgjartë që kishte vajzat e moshës së saj, e cila në çdo rast kërkon qirimin e vet dhe prej saj, Greta u ndje joshur që të bënte gjendje në Gregorit edhe më të meruese, në mënyrë që të bënte për të edhe më shumë nga se kishte bërë deri tani. Sepse në një dhomë në të cilën Gregori sundon të fillikat muret e zhveshura, askush tjetër përveç Gretës nuk beson të vetës për të hyrë aty. Kështu që ajo nuk e la vetën të ndikuhej nga vendimet e saj nga ama dhe kjo e fundit që duke e pasigurit brenda kësaj dhome të mbushur me shqetësime, e mbylli shpejt gojen dhe bashkoi kratë e saj me motrën për ta nxjerrë baulin për jashtë. Në rast nevoje, Gregori mund të bënte edhe pa baulin, por tavolina e shkrimit duhet të rente aty. Greta, as që i kishin arritur të dilin nga dhoma së bashku me baulën, të cilën po e shtynin duke dihatur, kurse Gregori nxori kokën nga kanapeja, për të parë se si me respekt e pa ra në sytë dhe mund t'i ndihmonte. Por, për fat të keq, që e nëna jo që u kthye para, ndërsa Greta në dhomën fshinje e mbante të pushtuar me dur baulën duke i dhënë saj andej sa këndej, por pa mundur që ta lëviste nga veni. Nëna, nuk ishte mësuar me pamjen e jashtme të Gregorit, pra kjo gjë për të mund të sëmurte. Prandaj i temeruar, Gregori u ras më të shpejt deri në fund të kanapes, por nuk mundi të shmangte që nga përpara ambulesat i lindej e shpërvillej. Kaq mjaftoi që nënës të rishte i vëmendja, ajo u shtang, mbeti një qast e palëvizur, pastaj u kthye atje ku ishte Greta. Edhe pse Gregori po e përsëriste vetën se asgjë jashtëzakonshme nuk ndodhte dhe se thjesht pra vetëm se po lëvizeshin një dy mobilje, kjo e cajake e grave thirrjet një kërrukshe të tyre, ngërvishja mobiljeve mbi dyshemi po vepronte, si kurse të pranonte dhe i vetë, si daldi e rriturve që i vente nga të gjitha anët dhe se përsa kohë që kokën e këmbët i kishte të ngjitur avë trupin dhe trupi peshtante mbi dyshemi, a i duhet tja thoshte vetës trotë se kjo situatë nuk mund të durohi ma. Ata po izbrasin dhomën, po menin gjithë shka të tijen, gjithë shka që a i kishte për zemër.
baulen e të cilin kishte sharën e krasitjen dhe veljat e tjera. Ato ja kishin hequr. Tashti po zhvindosishin tryeza e shkrimit, që peshon të plumb mbi dyshemi, në të cilin a i, si nxënës i shkollës rektore dhe asaj publike, kishte bërë detyra. Nuk kishte më kohë vërtet të vinte në provë qëllimet e mira që mund të kenë shingrat, të cilat nuk e dini në ishin gjallë apo vdekur, sepse nga drobitja ato do të punonin pa nxjerr fije zëri nga goja dhe vetë një gjë që po dëgjoj ishin hapat e tyre të rënd. Dhe ndërsa në dhomën qinje të dyja grat ishin mbështetur të tryeza e shkrimit dhe po ngopëshin me frymë, a i kërceu në mes dhomës të ndëroj shumë herë drejtimin e vrapit e ti, sepse nuk pëndin të se që fari duaj të shpëton të më parë, kur i ra në sy, mbi faqet e murit tjetër, portreti i asaj zoni është, veshur me gëzof luksi, u zvarit me ngut, u ngrit dhe u ngjit të gjami, duke mbërthyer fort me barkun e ti, gjë që i dha një ndjenjë freskimi barkut e ti të zhëgitur. Të paktën këtë portret të cilin Gregorit i ishte hedhur i tëri për sipër, sigurisht që nuk do t'ja merrte njeri. Solli kokën nga ana derës së ndenjes që të shitej gratë kur po ktheheshin. Ata nuk bënë një pushim kush e di se çka, hynë sërish. Greta i kishte hedhur së amës krahun të kbeli dhe e mbonë të fort. Po tash qëfar do të heqim, tha Greta dhe shikoi rrethë për qak. Shikimet e tyre u kryzuan me atë të Gregorit që rrinte tek muri. Prania së amës e bëri që ajo të mos jepte veten për kuli fytyrën e saj mbi ato të sajën, që ta pengon të shikimin e saj, duke i thënë me dridhe dhe kreci pa mendim, eja, më mirë të kthehemi në dhomën e ndenjes. Qëllimi i Gretës ishte krejt i qartë për Gregorin. Ajo donte ta qonte të amën në një vend të sigurt dhe pastaj të ktheje për ta hequr atë nga muri ku ishte ngjeshur. Nëse le ta provonte një herë. A i po mbronte portretin dhe s'kishte ndërmend të dashzonte. Më mirë do të preferonte t'i hidhej Gretës në fyt, por fjalet e Gretës më njëherë shqetësuan nënën. Ajo hoq më një anë, shoi njollën e morë me të sërma dhe mbi tapiserin e lulzuar të murit dhe pas që jenë endë kret e vetëdijshme se ajo që po e shiti ishte Gregori, mbriti me zëtë të qirtë. E shumë klithes, o zot, edhe me krahët e hapur dhe krejtë si shleshuar u shkrem bi kanapi. More Gregor ju për push e motra me gushrim për pjet dhe me shikim shigjetues. Këto ishin të parat fjallë që ajo përdriton të ali drejt për drejt, qysh që a ishte shpërshëndruar. Vrapoj në dhomën shqinje të regjente ndonjë esencë që të asilte në vete të amën. Gregori deshi të ndimonte, sepse me shpëtimin e portretit tani priste puna, por ishte ngjitur fort pas gjamit e kështu ju desh gogja forç që të shite nga ndej. Pastaj vrepoi edhe në dhomën ngjitur, thua se donte t'i japte së motrës ndonjë këshill si një herë edhe një kohë, por u detyrua të rinte i paluvizur prapa saj. Ndërsa po rikonte mes shikimesh nga më të ndryshmet, kur u kthye, ajo u hodh përpjet nga tmerri. Një shishk i ra nga dora dhe u thyje në dyshemi. Cifla asaj e lëndoi Gregori në fytyr, ndërsa një lloj lashi lëngë rryes tërpiku ata. Atëherë Greta, pavonuar më gjatë, kapi aq shishka sa i zunduar dhe vrapoi me to tek e ama. Derën ajo e mbylli me këmbë, Gregori ndoi dhe i ndar nga ama, e cili për fajin e tij ndoshta rrezikonte edhe vdekjen. Ai nuk mund të luante apo hapte derën, për ndryshe motra që mund t'i rinte mbi kokë nënës do t'largoi. Si kishte mbetur tjetër, vetëm se të priste, dhe nga ndjenja e vetë qërtimin dhe angashtis, ja filloi të zvaritej, s'la vend po au ka cavarun, mure, mobilje, tavan. Për fondën nga dëshpërimi që e plakosi, ju dykë sigur e gjithë dhoma po i vinte për qartë. Kësisoj i leshoj vetën dhe ra u plandos në mes të tavolinës e madhe. Kështu kaloj një sopjer, Gregori dergjej, aty si gjë e ngordur për përqakë mbretëron dhe qëtësia, ndoshta kjo ishte një shenjë mirë. Dikush i ra zile, si zakonesh vajza e shërbimit, ishte mbyllur në kuzhinë dhe Gretës i duaj të hapte derën. Kishte ardhur babai, çka ndodhur, ishin fjalet e tij të para, por frytyra e Gretës i kishte treguar atij gjithçka. Greta u përgjit me zë të ullet, me siguri që kishte mbështetur fytyrën e saj tek gjohë si babaj. Në nësira të fikët, për tashtja jo është më mirë, Gregori ka ikur nga dhoma.
E prisja këtë gjë, tha babai, kurse ju ja kam thënë gjithnjë, por ju grat nuk merrni vesh. Për Gregorin ishte e qartë se babai e kishte keq kuptuar gritës, atë thënie të shkurtër, dhe sa i kishte marrë sikur Gregori kishte kryer ndonjë veprim të dhonshëm, prandaj duhej të përpiqej që ta zbonte teatin. Sepse për ta sqaruar, ai nuk kishte as kohë e as mundësi ta bante një gjë të tillë. Kështu pra, ai u tur drejt derës së dhomës dhe po i moshonte asaj në mënyrë që babai kur të vente atje, nga dhoma ngjitur të mund të shihte qartazi se Gregori nuk kishte as një qëllim të keq, vetëm se donte të kthehej në dhomën e tij, pra që nuk kishte as pak e nevojshme që ta kthenin atje me zor, por vetëm se t'ia hapnin derën, ndaj t'ju hiqi sysh një herë. Por babai nuk ishte në humor që të vente re holësi të tila. Ah, thirja i, duke hyrë në një ton zëri, si kur të ishte edhe i natosur, por edhe i gëzuar një kosish. Gregori ktheu kokën nga ana derës dhe ngriti atë në drejtim të teatrit, i cili atje ku rinte ju duk krejt ndryshe nga që kishte mundur të merte mend. Gjithsesi, me zakonin e ri që kishte marrë kuot e fundit për të zvaritur e kasavitur andej, i ati ishte shpërntuar shumë gjarje që a i dikur i vindere në pjesën tjetër të apartamentit, kështu që duhej të merte me mend se do të takoj edhe me ca gjërat të ndryshme. Sa do kesh e në përdresh, a ishte baba i ti, apo jo? A nuk ishte a i njëti burë që rënë të shirë në shtati raskapitur nga lodhja, kur para ca kosh Gregori kthehej nga udhimet e punës, a i që në mbrëmjet kur kthehej e preste ullu në kolluk, veshur me rabda shëmbër e nga që nuk ishte në gjendje të ngrije në një ndjenjë gëzimi, ngrite vetëm krahun e ti, a e isha ato të rola shëtitje, dy të djela në vetë, por edhe të ditët e festave të mdo, e se për para mes Gregorit dhe dënës, të cilit për vete më vështjel me mantelin me kujdes e punonte bastunin e ti që i preste, dhe që kur donte ta thoshte në një gjë, së ndaloj në vend dhe mblit dhe rrethës vetës shkurën e ti, por tashti a i porente atje në këmb, me trupin drejt si qiri, me një form të uniform të ngush në gjyrë blu, me komqa të arta, si ato që mbajnë në punësit e institutit bankuar. Mbi jakën e fort të gjaketës e ti, bënte sy një mjekër e ndarë në dësh, me vetullat kaleshe, shpërthen të shikimi syve të ti, të zinë, të vëmendshëm e rinor, flokët e ti të bardha, gjithnjë të shkurrishura, tashi i shkëlqenin sakt me mas, ashtu të shtruara dhe të kreura si që kishte. Në një hedhje që e përshroi me hark të gjithë dhomën, a i fluturoi mbi divan kapelin dhe ballin se cilës rente një monogram i art me gjas i ndonjë banke dhe duke shtyrë për para cepat e mantelit e ti, duart e futura thell në gjepat e pantolonave, unis drejt Gregorit me fytyrën e thekur nga zemrimi. Në fakt, asa i vetë nuk e dinte se çfarë do t'i bënte, ndërka që ngriti këmbën me shumë se zakonisht dhe Gregori u hapit me madhësinë vigane të shojeve të qizmeve të ti, por nuk u marë fort me këto punë, qysh nga dita e pare jetës e ti të ri, a e dinte se jati do të ishte i vendosur që të silej me repsin më të madhe kundër ti. Kështu pra, a i dha këmve, ndalohi, kur ati i ndalohi dhe pastaj u jep të këmve, sa po pikaste ndo një levizit të tatit. Kështu ata të dyra në disa herë rrëth e qarkë dhomas, pa ndodhur ndër ka që asgjë vendimtare, ma dje përshka këtë ritmi të nga dalshëm, kjo gjë nuk u dukë se si ndjekja. Kjo ishte arsyeja që Gregori vendose të rinte në dyshemi, sepse kishte frikë, se kacavarjen e ti në mure dhe tavan, i ati duhet e amerte për prapsi të pashoqe. Gjithsesi, Gregori duhet të thoshte vetës se me këto lloj vrapimesh, a e nuk do të shkon të gjatë, sepse ndërsa i ati bënte një hap, a ti i duhet të bënte një mori lëvizjesh. Të marit e frymës ju shpif për sëri, sepse edhe në kohën e kaluar, a i nuk paske i pasër mushkri të forta për të pasër besim, ndëstarisht e kështu, duke u lihatër për të mbledhur të gjitha forcat për një vrapim tjetër, a i menzi po imban të hapur sytë, në mpirjën e tis me ndon të shpëtim tjetër përveç vrapimit, se shumë shpejt i kishte dalin nga mendje se muret i kishte tani më të lira, edhe pse mbi topo më shtejteshin mobilje të skalitura me të hyra e me të dola, kur pup u përplas pran ti e gjuajtur lehtazi një diçka që urkullis mu parasyve. Ishte një mol,
Fillën basoj jërë dhe një e dytë, Gregori ndalojit me ruar. Çdo vrapim tjetër do të ishte i kotë, sepse jo ati kishte vendosur që ta bombardonte. Nga bajtësja e frutave në bufe, a i kishte mbushur gjepat dhe po gjuante me to, mol pas molle. Hë për hë, pa marrë nishan mirë. Ato mol të vogla ku qaloshe, rrëkullisëshin si të elektrizuara mbi dysheme dhe godisin njëra tjetrën. Një molle hedhur pa forë qiku, po akës kur rigëzën e Gregorit dhe rëshiti tutje pa bërdëm. Por një tjetër që i erdi film bas, e goditi seriosisht kurizin e ti. Gregori deshi të zvarrit i tutje, thua se dhe besante ajo dhembje pa besushme që befasoi do të kalon të sa pëndërën të vend. E ndjehu vetën të kushtuar dhe u dorëzua me një turbullim të përgjithshëm të shqisave. Por me bishtin e syrit, vuri re se dera dhomës e ti ishte hapur. Vetëm në film të këmishës, nëna e ti po vrapon të para motrës, sepse motra kishte zhveshur në mënyrë që ti lehtëson të frymëmarjen. Gjatë të fikti që i kishte rënë, pastaj në nautur se babaj, ndërsa rrugës i rëshqiti e i ra për tokë fundi sa i liruar dhe pasi u pengua në të, shkoj i ra mbi trupin e babajt e rëku atë me një përqafje të plot, këtu Gregorit ju arsua forca e të parit dhe me duart e vendosur të pjata e pas me kokës e babajt, filloj të lutë i takursente jetën e Gregorit. Plagosja rënd e Gregorit, prej cësiles a i vuajti një muaj, molla i mbeti e ngullur arty si kujtimi dukshëm në mish dhe as kush nuk uzojt ja hishte. Duket se i kujtoj babajt se Gregori me gjithë pamin e tamishme të tresht e të nevëritshme ishte një pjestar i familjes, i cili nuk mund të trajtohi si të shtermik, por detyra e familjes lidhur me të ishte porosia që të kapërdijej pështirosia që a i shkaktonde dhe të bëhej durim, as gjithë tjetër, vetëm durim. Dhe tashti që Gregori i kishte humbur, ndoshta dhe përgjithmonë, afsim për të lëvizur për të përshuar dhomën e ti nga cepi në cepin tjetër, i duheshin minuta e minuta të tëra, si a një uloku, plak, sa për një kacavare të lartësi, asë që bëhej fjallë. Me gjitha të, si pas mendimit të ti, ky përkecimi gjendjes i kishte pasur një kompenzim të kënaqshëm, se gjithmonë tashti mbrëmjeve, dera dhomës së ndenjes të cilën dikur e kishte pasur zakon të vashtronte për një apo dy orë, rrinte hapur në mënyrë të tillë që ai, duke ndenjur në errësirën në dhomës së vet i padukshëm nga dhoma e ndenjes, mund të shihte familjen e tij të tërë rreth rryezës së ndriçuar dhe t'ua dëgjonte bisedat. Kuptohet, e gjithë kjo me një farë leje nga natyra. Pra, një situatë krejtë ndryshme nga që kishte ndodhur më parë, por duhet thënë se nuk kishte matur bisedat e gjallëshme të kohëve të para, për të cilat Gregori kishte menduar me një farë nostalgjie në ato dhomat e hotelit, kur i lodhur e i këputur, krupulose i në qarshafet paksa të lagësht të krevatit. Por tashti kishte rënë që cije madhe. Pas darke, babane e merte gjumi heret në kultukun e ti, nëna dhe e motra i bënin shenjë nga tjetërës që të ruaj qetësia. E për kullur të drita, nëna qem të shtresa shtrati delikate për një gjithë dyqan mode. Motra, e cila kishte pranuar punën si shitese, mbrëmjeve mëson të stenografi dhe frëngjisht, ndoshta me synimin që në të ardhmen të kapten do një vend punet të mirë. Nga do njëherë babajt i dilti gjumi dhe me që aji nuk e dinde si kishte fjetur, i thoshte nënës, dri kur do të vazhdojnë të shqep është sonte, dhe këpus të sërësh gjumi, dërsa nëna e motra i busqesht një njëra tjetër së lodhura. Pre një loj kukëfërcije, babajt nuk pranonde ku që ta zhvishni në shtëpi uniformën e shërbimit dhe kur rëbë dërshmiri i ti rrinte kotivarën në varsën e robave, babaj dremisti i veshur dhe i ngrehu në vendin e ti, thua se rrinte i gatshëm për shërbim dhe po priste të dëgjoj zëri i eprorit. Për pasoj, kjo uniform që nuk ishte marë e re, me gjithë kujdesjen e nënës dhe të motrës e kishte humbur pasërtin dhe shkëlqimin. Kurse Gregori kalon të shpesh mbrënjat të tira, duke par këtë kostum të ndritëshëm për herëm të një losur, por me komqat, e arta gjithë një të lustruara, brenda të cilit buri plak ndije rahat dhe flinde për 7 palqiefe. Ku shkonte ora 10 më zë të ullet, nëna përpiqej të zgjonte baban dhe ta binte që të shkonte në shtrat, sepse aty nuk bëhej qumë për sëmbari, dhe se babai i cili të nesër më në ora 6 mërë të shërbimin, kishte mjaft nevoj për të.
por me atë kryeshin neqësi që kishte fituar si kur ishte bërë në mponës, a i kom gullte që të rente sa më vonë të avëlin, edhe pse atë e merte gjumi regullesh dhe duaj mundi madhë që ta bënin të ndëron dhe kultukun me shtratin. Atëheri duaj nënës dhe motrës dhe me nga cmimet të vogla ta përmendin, por me minutat e të rajton të kokën duke i përmbajtur sytë mbyllur për për të ngritur nuk ngrihej. Atëherë nëna e zinte nga mënga i qyqyris të fjallët mikluese të veshi, kurse motra linde punën e vetë për të ardhën në ndim të ëmës, por me babon lodhe shëkot. A i zhyte edhe më thellë në koltukun e ti. Dhe vetëm kur gratë e merë një brej krash, a i hapte sytë, shikon të me radhë nënën dhe motrën dhe thoshte si për forse zakoni. Pse jetë është kjo? Kjo është jeta e pleqërisime dhe i mbështetur në të dyja gratë ngrije me shumë ndim, thua se për vetën e tia ishte bara më rënd, i linë të gratë të qonin deri të dera, atje shkëpute i prejtyre dhe vazhdojnë të i pavarur më tutje. Nërsa nëna linë të makinën qepse dhe motrat pen nësaj për të vrapuar me nëzitim, për të i ardhur sërish në ndim babajt. Kujti të pranë të kohën në këtë familje të rësëllodhur nga puna e stërmunduar që të merej me Gregorin, përvec se me nevojat e ti të domozdoshme. Punët e shtëpis, sa vinin e kufizoheshin, shërbysja tashma kishit përbushuar nga puna. Një shërbyse trup madhe thatime me pjok të thinjura që i valvitëshin rreth koke, vinte mëngjeseve e dorka për të kryr pun më të rënda. Të gjitha të ardrat e tjera në na inzirte me punën e shumë roba qepse. Qëlloj që disa arturina të trashëguara nga familja të cilat dikur nëna dhe motra për fatë mirë.